Komandi i Republikës Kosovës do të mbledhet çdo herë, çdo vit, derisa të përfundojë kjo dramë e fatkesisë sonë kombëtare, duke pasur parasysh se kemi ende shumë qytetarë të Kosovës cilët janë të pagjitur, po bëhen dy dekada të vëmbjes dhe pritjes. Serbia po vazhdon të heshtë dhe po tenton të nxisë harrimin tonë, po ne nuk harrojmë, as nuk do ndalemi kur se kërkuari drejtësi për qytetarët tonë. Serbia duhet ta ketë të qartë se fshehja e krimeve dhe aspirata për integrim evropian nuk shkojnë bashkë. Vetëm drejtësia i shëron plagët e së kaluarës e jo harrimi i tyre. Ne do të bëjmë çdo gjë që është në mundësitë tona që të ndriçohet fati i njerëzve tanë cilët janë aktualisht të pagjitur. Ky është obligim ynë kushtetues dhe obligim nacional të jemi bashkarisht të ju qëndrojmë pranë atyre cilëve ende deri me sot nuk i kanë gjetur të dashurit e tyre.